Më 19 mars 2022 gjatë një takimi me qytetarët në Durrës për rritjen e çmimeve Rama tha. Ka ndaluar puna në tunelin e Llogaras sepse kontrata është llogaritur me çmim hekuri 3 herë më lirë se sot. Çfarë të bëjmë? Të shtojmë financat apo të bëjmë stop? Jo, do shtojmë financat. Këtë merak për oligarkët e firmave të tjera klienteliste që kanë marrë tendere PPP, kryeministri Rama e ka bërë realitet duke u kompensuar rritjen e çmimeve të materialeve të ndërtimit. Më 18 maj 2022 krejt heshturazi, Rama ka nxjerr aktin normativ nr. 10 me objekt për kompensimin financiar të çmimit për disa materiale ndërtimi. Sipas përcaktimeve në kontratat publike për punë, si pasojë e situatës së veçantë të krijuar në treg gjatë vitit 2022. Ky akt ka hyrë në fuqi ditën e firmosjes nga kryeministri dhe ka nisur zbatimi nga të gjitha ministrit, bashkitë, agjencitë shtetërore dhe drejtoritë qendrore e rajonale, që kanë lidhur kontratat e tenderve dhe PPP-t në sektorin e ndërtimit. Sipas nenit 2 të aktit normativ, kompensim për çmimet do përfitojnë firmat që kanë marrë tender ndërtimi banesash dhe kontrata të tjera punësh publike të cilat janë në proces për t'u lidhur përpara hyrjes në fuqi të këtij akti normativ. Përfitojnë edhe ato firma ndërtimi që kanë kontrata tenderësh, të cilët janë në proces zbatimi nga data 1 janar 2020 dhe që preken nga rritja e çmimit të hekurit, çimentos, bitumit, tubave plastike, aluminit, bakrit, zinkut e të tjerë. Kompensimi për secilën prej firmave ndërtuese do të jetë në masën 5% deri 30% të vlerës së tenderëve apo PPP-ve që kanë sipas asis materiale, projekteve, preventivëve të kontratave, ndërsa masën e kompensimit do ta përcaktojnë drejtuesit e institucioneve që kanë dhënë tenderet e PPP-t, të cilët do ta bëjnë si shtesë kontrate financiare e do ta japin si çek në situatë krize. Kompensimi do vazhdoi për aq kohë sa të vazhdoi situata e rritjes së çmimeve, duke filluar pagesat nga 1 janari 2022 datë cilësuar si nisje e krizës së çmimeve, ndërsa për tenderet dhe PPP-t pas datës 18 maj 2021, fondet limit do përcaktohen mbi bazën e çmimeve aktuale. Ky kompensim do vazhdoi derisa të vazhdoi situata e krizës së çmimeve, të cilën sipas nenit 7 të aktit normativ do ta përcaktoi vetë kryeministri Rama me propozim të ministreshave Belinda Balluku dhe Delina Ibrahimaj. Babloku që e paçim Samalet gjersa u dha pensionistëve nga 3000 lekë për 3 muaj, ka bërë shumë mirë që vuri dorën në zemër dhe për oligarkët e ndërtuesit që marrin miliona euro nga shteti, duke u rimbursuar 5 deri 30% të vlerës së çdo tenderi dhe PPP-je. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.